Çka me komentu, nuk po dua as me fol sa i përket temperaturave të nxehtit, se më duket që apet po më kapa ajo vala e të nxehtit që hala se kena marrë veten. Kështu që uroj si do që djetë që e keni shiju ditën e sotme, na ka ra pak kështu si zgabim shëmsem. Na ka zon pak pa përgatit pak shqyri nxehtit. Si bora si nxehti, po na nxojnë kështu pak pa përgatit. Jo njerë ftof të mërdhin gutu temperatura. Definitivisht ka pas ndryshime luhatje të mëdha të temperaturave dhe organizmi alos ka mri me procesu Mësoje. Po s'po mësohet kjo vera. Mësoje, mëso. Mirë se ardhët. Përshëndetje edhe për juve që jeni në përvetura në këto momente. Presim me bashkëpunu me fotografitë e juaja, me na tregu se ku janë pjesë të ngarkuara dhe na me mujt me informu krejt pjesëtarë të tjerë në komunikacion. Në 049978 në Viber mundni me i dërgu fotot edhe na me mujt me informu krejt pjesëtarë të tjerë në komunikacion. Për ndryshe, kemi sot një temë për cilën kena me fol bashk. Ju presim me telefonatat e juaja, njëjti numër ku i dërgoni edhe fotot. Çfarë do t'i thoshe vetës tënde fëmijë? Domethënë, tema është kështu, më na tregu se çka i kishe thonë vetës tek kishe kthy edhe një herë si fëmijë, se gjithë thonë aty shakon edhe një herë më i ri, më i vogël anë kënej, ose këshillat që japni fëmijëve, ato këshillat se përgjithësi këshillat që japin fëmijëve, janë këshillat që kishim prit me na dhon dikush neve. Kështu që po presim ju me na tregu se çka i kishe thonë vetës ti shakon fëmija, din çfarë këshilla e kishe. Nëse e kishe taku vetën, e kishe pas përballë fjonën e vogël për shembull, se cimin e vogël. Ta hongshat loshka dhe tuja. Çka i kishe thonë? Shumë musi temë më ka pëlqyer shumë interesant se po cimi e përmendi. Kom zgjedh vet. Po atë prindrit që e kanë fatin me rrit fëmijë për shembull sot, gjithmonë mundohen me disa gabime që i kanë bërë vetë, mos me i bën ndoshta me fëmijët e tyre apo diçka që atyre ka ndodhur edhe s'kan dashur ose nuk kanë qef që ju ka ndodhur, nuk ju pëlqen. Mundohen që fëmijët e tyre mos me përjetu të paktën ose diçka e ngjajshme, se nuk po du me hyrë në detaje sa i përket temës, po ja uloj juve saktësisht se çka kishit dashur ju me i thon vetes tuaj nëse e kishit pasi fëmijë sot. Apo nai këshill apo nai kritik? Na fjale mirë, na i tërheqje veshja diçka që keni gabu. Armend Rexhepaghishi ka ardhur me albumin e ri, domethënë na ka kënaq me muzikë mirë edhe po më vjen shumë mirë domethënë që e ka sjell këtë album për me na i kënaq vesh edhe me na. Dëgjova një dy këngë më shumë se arrita. Pa ndritin dëgjoj krejt tash jo vish një, thash tjerat po duam të dëgjoj kur jam vetë. Dashnin e vjetër e dëgjova. Dashnin e vjetër kam e dëgjuar. Preferoj me dëgju kështu në vetur, me shuzamin në zonin maksimum. Edhe një këngë tjetër kes më kujtohet emri tash ke me kolon, me komunikacion, me xhiro, me kështu ke pak zhanri më house, edhe ajo ke shumë e mirë. Edhe ato kena me dëgju, krejt e kam ju ardhrani. Po sot po shumë problem për me nërë këngën, po qashtu është koha, qashtu është edhe mundësia për me dëgju, për ndryshe kena me mujt me dëgju këngë të Armendit për gjatë ditëve në vazhdim, kena me mundu me i transmitu ka dal. Sa e përket komunikacionit, po presim informatat e juaja në 049978 unë përdu më rikëthy mi u tregu se në Petrol Company në Çaklavis në të dy anë të rrugës keni benzinin dhe dizelin për vetëm 1.12 për litër, ndërsa në Ajvali e keni benzinin 1.13 dizelin 1.12 për litër. Këto janë çmimet e Petrol Kompanisë në këto dy pika. Për vende të tjera, pikat e tjera të Petrol Kompanisë ju mundeni me mësu çmimet nëse bëni pjesë e komunitetit në Viber, në Facebook kërkoni, edhe ata ju dërgojnë link e bëni pjesë atij komunitetit të madh në Viber për me pasë se cilat janë ofertat dhe çmimet e Petrol Kompanisë. Për ndryshe, po marrim telefonatën tani po folim për komunikacion. Çka me folim për komunikacion? Po folim tani për komunikacion. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush telefonon? Ismaili. Hajde Ismail, prej nga po na thirr? Prej Prishtinës. Prej Prishtinës. Edhe Ismaila ka, po? Do të më përgjigj pyetjes. Hajde. Ti kishim pas kushtet e sodit në shkollë për të minje. Po, çka i kishte thon vetës? I kisha thonë pas kushtet e sodit në shkollë, në shkollën. Apo, ajo nuk ka qenë në dorën tonë, se që shkanë qenë kushtet e shkollës, nuk ka qenë diçka që ti ke pas në dorë, as fëmijët e sot nuk e kanë në dorë. Por, na i këshilla, e kështë pas me i thonë vetës, tane, që ka jetu në një periudhë që nuk jenë konë kushtet e mira pra në shkollë. Po, kushtet e mira nuk jenë konë, në shkuë shumë largë, kom, tjera, vetëm më kanë mungu se kushtet e sotit.
Okej, faleminderit Ismail, përshëndesim shumë. Gjithat mirat edhe për ty. Mos harroni Go Plus po vazhdon me kampanjën e dhurimit të 16 veturave Avatar 12 për krejt klientët e vet që e dojnë, e konsumojnë dhe freskohen me Go Plus, sidomos gjatë këtyre ditëve të nxehta. Mos harroni nën kapak e keni nga një kod të cilin duhet me marrë dhe me shënu të lojagoplus.com. Është websajti i posaçëm për këtë lojë shpërblyese. I fusni edhe dhënat e tjera dhe sa më shumë kode, mbi 100 kode duhet me i dërgu për me u bë pjesë e shortit. Bëhet fjalë për një super vetur Avatar 12. 8 në Kosovë dhe 8 në Shqipëri, vetë ka nisë edhe shpërndarja e veturave, kështu që sigurohuni me 100 pjesë e shortit. Sa i përket komunikacionit, informatat që kanë arritur na tregojnë se përmirësos rrethit tek ambasada ka kolon nga poshtë Vetrëniku deri tek rrethi i ambasadës edhe nga fshati Shkabaj për te ky rreth. Çka ka ndodhur aty nuk e di, por po shihet që është pjesë shumë e ngarkuar. E ngarkuar është edhe rruga Tirana për me shku tek rrethi brapa stadiumit, vazhdon kolona edhe në rrugën UÇK. Kolon ka dhe çësia për tek rrethi i Çaklavicës në drejtim të Prishtinës dhe dalja e autostradës në fushë Kosovë është me kolon. Ka do që ndodh në përrethë, nuk çuditna. Jo, sot domethën ka edhe pak më shumë lëvizje. Ka pak më shumë, po në rreth nuk çuditna se ato përgatitjet e fundit që un po pse po thu? Se domethën si në Prishtinë, për qytetet e tjera s'po flas, se nuk e di, po si në Prishtinë, që njerëzit nuk dinë me borë rreth rrotullim, nuk kompakt kund. Do këty? Jo, nuk më dokët. Jo, më do këty. Pyeti çata në komunikacion që janë. 30, po shkruan 30 herë po sillun, po normal. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Ku je tete? Se teta valla, jo, a jeni mirë si ju kam, si po kaloni? Mirë tete, faleminderit, si je ti? Teta Lale. Mirë teta Lale valla. Si ke kalu? Që mirë, që e bile edhe fort. Çka bune na i sen? O, pa unal heq valla. Çka bune pa unal e tete, tregona? O, bashkë, lula, gjithçka. Ku t'jesh, si në qytet, si në fshate, si këtë po du. Okej. Po e tete? Falni tetes. Hajde tregom, domethën, kishe mujt me ia dhon një këshill të vetës si fëmijë. Çfarë këshille ja kisha vetës? O, teta lom, krejt me konë që ata që në ndëgjojnë thujve që po fol teta. Aha. Teta edhe u konin e zgjut shumë, edhe u konin e shumë e kulturume në shkollë, shumë më me pesë që kum kalu sjellët e mira. Po çka ja kishe, këshilla ja kishe vetës nëse domethën kishe mujt me jap si fëmijë. Tash më jap një këshill si fëmijë. O, krejt edhe në atë kohë ka thonë si Brigjitja. Edhe tash ti më kisha shku qashtu. Si në atë kohë si tash në qashtu kum shku. S'kishe livri domethën, hesh kur gjo. Po shumë e kum pasur dhe familje. A kina i këshill për na? Në atë kohë mirë, qashtu në atë kohë kum shku me patika. Kum mojt shtafetën e më falni që për foli, shtafetën e titës me e para jëm po. Në Kamenic. Tete, hajtë tregom çfarë këshille kishe më jap fëmijëve s'tasht. Fëmijëve? A vetit? Fëmijëve tash, çfarë këshille kishe? I kënaqë dy partmi që i kam, qashtu luj me ta, qashtu konga të shkollës, qashtu gjithçka. Okej, tete. I mësoj. Po më vjen shumë mirë, po të përshëndes shumë e pas një pasdite të mrekullueshme. Mos harro që edhe nesër jena këtu, tete, ju presim. Po për dikën është fillon fuljava sot, kështu që sot e kam ditëlindjen i bona 72 vite. Ka jetë thon tete, po ti del në temë në herë thuaj e kam ditëlindje lëni këto tema. Hajde urime tete. Faleminderit shumë, edhe sikur mi pasë 20 vite çashtu e shnush. Po vazhdo me kon çashtu. Edhe për juve faleminderit shumë. Shkoshit e para kalofshi mirë. Faleminderit. Cime, s'di sa e ke po lajmin për Lehonat se për qeveri për shto e dim që s'kemi qef me fol. Po, rriti s'ka pak po. Uri me loqka ime, të të pak. Ashtu të talale. A më ka shumë tete që kanë ditëlindje sot, kështu që ke vlerë për krejt të tushkat. Për krejt tete sa? Okej. Të jo? Hajde, s'dia, shkrapa ko të zero të njona. Okej, sa pas. Jo vi që gëzova lajmit që Lehonat edhe ato të papunësuarat, që aty deshta me dalë që edhe ato të papunësuarat kanë me pas një rritje të parave që kanë me marë si Lehona për disa muaj, kështu që në lajm shumë i mirë ke të paktën këto ditë jo dha është mirë asaj përket shtetë ndërtimit, paktën diçka të mirë kena një. Them, e kemi thonë, jo për politik. Është një vendim që s'më intereson nga kush marr, që është për të mirën e nënave.
Po ka qenë 170, tash është bot 325. Do më thamë vish është hajgare. Natën e mirë, bravo! Por, si do që tjetë pak diqka. E tha, hajde që. Neve dhe me 10 eurët sim në mashtron ka njërë. Mu jo. Ty, mu e ty jo. Jo. Pa ai që është në nevoj, ose ajo që është në nevoj, e mashtron edhe me 10, edhe me 20, edhe me 300. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Alo, kush na telefonon? Nuha. Hajde Nu, qysh je? Mirë, faleminderit me ju e si gjithë. Faleminderit. Nu, tregom ti, nëse e kështë pa Nuhën e vogël sot. Zgjedhë ti moshën. Çka i kishe thonë? Do t'i kisha thonë të isha fëmijë i ditëve të sotit. A për din pse? Hajde pse? Pse s'pe kuptoj? Pse me thonë drejtën neve na ka mungue dashnia e prindit, sidomos babët. Okej, shumë mirë, dole me një temë shumë të mirë. E çka i kishe thonë Nuhës vogël? Po me na dasht prindi, baba, sidomos baba. Nona na ka dasht gjithë, po baba. Baba, me qenë pak ma i afërt, pak ma. Apo të pëlqejnë këta tritë e sotit që janë shumë ato afërt, shumë ma i shprehin dashnin, emocionet, i shprehin ndaj fëmijëve. Po jo që i shprehin, po pak i shprehim që duhet me shpreh. Çka duhet me shpreh? Se neve na përqeshin shumë realisht, gjeneratat e vjetra, hala na përqeshin, na komentojnë, na kritikojnë se ju nanat e reja, ju baballarët e ri, se ju s'kin, da më thonë shumë më pengon kjo pjesë, kështu që mirë që e potencove. Jo, këtona unë po them vetën e shembullim 61 vjeçar, po mua baba jam s'm ka kapëm 103 kur. O kon marrë nuat në atë po. Marrë o kon. Sot mua shembull më thon dikush mos e merr vajzën tonë me 103 ai ka punë me mua, po më kupton? Okej. Po. Ta është e noma po. A më çka i kishë këshillu veten? Do me thonë një Nu i vogël që i ka mungu afërsia, ngrohtësia e babait. Çka i kishë këshillu veten në këtë rast? A i kishë thonë bono i fort? Bono natyrisht, bono i fort edhe i shoha atë kohën që kemi përjetuar, nëse përjetojmë kur. Okay. A pe këthen tash ti me Besa dhe me Nipa. Po, a jep dashnin, po. Po. Natyrisht i pa ka punë me mu kur se shpreh dashnin. Shatë mirën. Unë jetën e shofte ta, ty knoqna. Okej. Sa mirë, faleminderit. Po e tham edhe më herët, diçka që na ka mungu, sot mundohemi me këshillu për shembull gjeneratat e reja. Që gabimet që i ka bë dikush ndaj neve ose na që i kemi bë vetë si fëmijë, me këshillu tjetrin. Tema shumë e mira, përshë. Se ka dalin atë dalë. Tu dalë në temë. Nëse për juve që doni me dalë në drejtim të Gjermanisë, Zvristrës, Slovenisë, Suedisë, Luksemburgut, anasjelltas ose edhe për Paris, po direkt Prishtinaticket.net ka destinacione dhe Parisin direkt nga Prishtina. Mundeni me bërë rezervimin e biletës përmes Prishtinaticket.net, operatori më i madh në aeroportin e Prishtinës me çmimet më ekonomike. A të ndojnë vendin shtynet tim? Mirdita, kush na telefonon? Gjyshe, prej nga për na telefonon? Nga Gjiloni. Si, ja, e mirë Gjyshe? Allah e mirë për marak. Me juve mu do që hovla. Bravo Gjyshe, po më vjerë shumë mirë që pjoni. Mu do që pak edhe mu shërë shumë e mirë. Hajtë se s'ka lidhje. Oj Gjyshe. Mu do që hovla, që da shemora. Çfarë do t'i thoshe vetës tënde fëmi? Çfarë këshilla ja këshe vetës fëmi, do më thonë me mu? Një, dy, po të mira. Që na im punë dhe sot. Kër jëmë konën në shkollë, a pongat, a di që i veshmi. Po, e di. I kina vesh, di motrat, a u pëkuqën, ma shumë në lusha topit dothën. Veç mi pas më kanë komë në përbur, mi pas patika. Do më thonë, ti po do me ep këshill. Ko ka dash me botemën që ka ju ka mungu. Jo, se i letu na e kesh ka mungu dotën, oj më trejnë, dotën dhe na shku. Veç po do me thonë që këta fëmijët sot du të me lu pak ma shumë, apo, me qenë ma aktiv në përlojë, se ju s'kini pas kushtet përlojë. Njëri inshallah, si qitë që po shkonin shpiquës, se kini problemin me kërta me përzim. Një u knaqen, valla. Unë edhe problemin e kam edhe shtisën për knaqna. Okej, Gjyshe, po të përshëndes shumë. Janë ato në vizitër, unë jam ka, e së më përknaqna bashkë sa duhet. Po të kuptaj Gjyshe, po shpresojmë që sa ma shumë me të vizitu edhe me qenë ma ofër teje. Faleminderit shumë që na ke telefonu. Po shqyrë që ku me të vetën, shtivesh me plasin të, me pa bëjsh ka duhet. Qëku ju të thona u knaqna? Po përsa zotin, bashkë që më marë të gjenë.
A din ato gjyshe? Ka du, gjyshe bre. A disa vjetë gjena, 7 vjet goti. A në s'ko lidhe e gjyshe, ta më një pasni. A e din ato forma që zhvet bëritan me treg në kom një hek një klima një losh, që më herë. Hajde se kur matriz boni, më stani. Jo, më stani gjyshe, hajde tu në kalov shmirë. Nese, 7, po kur qos që 7, për mara klimës baj gores gjyshe alla ile. Nese, unë e vetës tem, gjyshe të përshëndesim, gjyshe vetës tem si fmi, kësha thonë u bofsh me një Toyota. Ha? Këshillën. Edhe pse si fmi, kom qenë me Toyota. Kallzova dit, vetura jem jam ja po e familjes do me thonë, e babit vetura e parë, kështu që ka qenë vetura jem e preferume, ka qenë Toyota. Edhe tash më kujtu, do me thonë një ditë për ditë është më kujtu. Kështu që edhe ju nëse doni me e siguru veturën tuaj më të mirën për familjen, ose edhe për veten, ose edhe për biznesin, për çka do qoftë, shkoni në Toyota, në Autotrade, sepse i kanë sjell modelet më të mira ato Toyotas, bëhet fjalë edhe për modelet e 2025-s. Po çka vlen me u përmend, çka është më e rëndësi, është që secili model i ka 10 vjet garancian. 10 vjet ju keni me kohë rahat për çdo prishje, edhe pse s'ndodh, po për çka do që ndodh me veturën, keni 10 vjet garancian. Alo, përshëndetje. O, përshëndetje. O, përshëndetje, Apedin. Ti jeni, a jeni mirë? Mirë, faleminderit, ti si je? Mirë, faleminderit, shokun e punës, si e ki? Mirë, si drita. Top form. Erojt zoti. Top form topi. Tash na çështu i thojna njëri tjetrit. Top form është ai shprehje edhe me super amona i thojna. Edhe formën e ka marr pak atë. Edhe formën një natë e marr top form. Nëse tash vera si e kanë smurujt. Vesh inshallah nuk bëhet shpesh nervoz. Timia? Jo, më çfarë? Shans nuk ka më nervoz. Sot jam unë këtu ky s'bëhet nervoz. Hajde, Abedin tregom ti, nëse e kishe pa veten sot si fëmijë, çka i kishe thonë? I kështë thonë vetës me mësu e sa ma shumë ma shumë për me arrit diçka, se na të kohë s'kena mujt me arrit sa duhet. Okej, po e kemi diskutu shumë herë që kushtet e sene e kanë boat të vetën që njerëz shumica mos me mujt më shkollu. Kështu që i kështë thonë vetës mëso ma shumë, për kushtoj e mësimit. Për kushtet po vlasë e kom të regu një herë djallit ja ka nis me kojt. Tash paramendo gjenerata juj, po paramendo dhe na kur tregojmë disa histori, është për me kojt. Që na, do me thonë, mu jam e thonë që kena pas kushtet film në atë kohë krasim me gjeneratën e pritve tonë. Edhe hala është për me kojt sot. Para 60 vjete, na ponga jena shku me qezerop të leshta, në për borë, në për shi, borë derin për një guka. Krejt kanë shku me një parë këpuca, me një parë jënë këthyre, kanë galu sezonën me një parë këpuca. Su kom bora qa se modhe, po e ka një ftaftit ma shumë. Ja, valloj, për deri për një guka. Po, veç po bëja i gore. Veç po bëja i gore pak. Besam cinti as autobuzat, atëherë ka pas autobuza shumë rrallë, Kosovatron si u kom pa as me na marrë nuk na maqë. Marrë me Allah i lërëni të shpia ku po shkoni në shkolla dhe që shë ndojnë. Jo, do të shku të shpia për mësu me arrit ishka. Po, Abedin, a peshe në qfar kushte? Në qfar kushte keni jetu? Kushtet i kanë, gjitha e kanë mësani arretni diçka. Veç deshta me thonë diçka, kjo vlen për krejt gjeneratat e juja, për shembull në ato kushte qash vtira që keni pas, prapja keni dalë me bot diçka. Pak shkollim, pak punë, të paktën ja keni dalë me bot diçka. Faleminderit. Është për mu vlerësu edhe ajo, mos me i thonë vetës që s'kom bo kur gjopë se nuk kom kry ma shumë se të vjeqare. Kena arrit, edhe na kena arrit diçka, dikush ka arrit edhe ma shumë. E keni bo maksimumin, po. Abedin të përshëndesim, faleminderit. Ju përshëndes dyve. Faleminderit edhe na të përshëndesim, emocionu po më doket. Kush Abedin ja? Jo më mësu emocionu Abedin. Nga Abedin, për ty edhe për ata që po vim për Evropës edhe i ka numrat e Ipkos, ose për juve që po doni me shku në Evropë atje, edhe keni numrin e Ipkos, plot ka që po shkojnë. Nuk keni nevojë më me marrë sima, sepse Ipko e ka sjell pakon me 2 GB për 10 ditë validitet, veç e thirrni në yll 345 yll 3 thurje. Edhe aktivizoni ipko.com, mundri me pa këtë ofertë ose njërin prej dyqaneve nëse keni probleme, thuni ma aktivizon që pako, edhe këta ta aktivizojnë pakon pa problem. Alo, përshëndetje Viber. Përshëndetje Cim për ty edhe për fjonin. Kush na përshëndet? Sadiku për Energjisë. Ku je Sadik? Që si po kaloni? A je mirë si ke kalu? Mirë ashtu, mirë. Që ashtu, që shi bjenë që ke ashtu? Po,
Pas me thonë kretë mirë cim, vëtë me thonë kohën e kina pak si me shi. Hajde besë për kohë hajde në Prishtinë e ki 30, 32, 36. U knasë për ju. Sot u bo verë, tamam dhe me thonë. Sot po njët adin edhe mramja u një djetë që ka qenë ma e nëzet adin. Edhe në 6 mëngjesit do konë nëzet. Nëzet, qajo. Ka një herë dhe stufën, po do të me dhe se shi edhe po ftufët ku. Rre Norvegjiti atje vazë. O Sadik, qëfar do t'i thoshe vetës tënde fëmi? Qëfar këshile ja kështë e, po se qka i kështë thona i gabim që i ke bo për mos me bo? Si fëmi? Si mas pori me përkon mundësia më kësy me këmë mbropa, e mizatit vetën si fëmi i kështë thonë mos e ndërprej shkollimin. Edhe mos del gërbet. Që të dy gjona e kështë këshikua. Kjo e para shumë e mirë, kjo e dyta nashta dhe është imponu në atë kohë. Unë pej kër e kam kry shkollën e mesme, jam gërbet. Goti po bohan thuja ofër 40 dite. I thu tashte edhe matrive, gjeneratave treja, një pambesa, qa do të qofshim, i tha, mëse nalë një shkollën, bëni gjithë shka shkollën, mëse nalë. Po shkollë, gjithë shka shkollën, mëse nalë. A për me dollë me po, me studiu, me dollë, me proshë qërëzurit edhe bizat jenë, nëse... Tashtë është mundësia haljo, ma e modë, sakt. Me dollë me po, me mësue, me po përvuja edhe jashtë, me që po Kosovën mos me lëshue. Po shkimi mora ato si tjolla diaspora për greqishtë që vjen, na jena for e hupëre. Jo basjeni, jo s'po pajtona. Edhe që ti glonkeq, qëre, one me thmit mi, vetëm shqiplas. Po du me ta bo një pytje, a ki pronë në Kosovë? Po. Ditën e mirë, s'ma shme kam fare humbe kër e ki pronën që do e ki venin apet. Dikush ta bon doja, migja. Po ja shesin ose nesër mas nesër edhe mua qao. Ja, s'besaj. Dhe më varet që shka punu që i ka bo detyrat e shpis. Për në punu e kina bo ma shumë për tjertë, dhe më honë për vlazni, thuja se për vete. Në herë mas pori për vlazni, tani mas e nej për... Qashtu ka qenë situata? Po, dhe që do shta me thonë, aja fjole për fare humne. Dhe me thonë, unë edhe me thvit me veç shqip flas. Kur, nuk qyri, asë një konë për pora nëse me familje në Gjermani, i kom fërë shqip, tash në shprengur që 15 vite në Norvegji, veç shqip i flas. Po dhe më thonë, tash problemi është që nipat e mi, në thmija mi që është do me i thuel thmive të vetë, nipat e mi që fargjua do me thuel. Dhe ata e mësojnë shqipë. Hajtë bresa dik se nuk shprazët Kosova. As një Gjermani nuk jetë, do më dhënë Gjermania, ka Gjerman që s'jetojnë në Gjermani, ka Anglias që s'jetojnë në Angli, ka Suedes që s'jetojnë në Suedi. Krejt jemi të shpërndam edhe shqiptaria nuk ka me me të pa shqiptarë bre. Nuk të mundët më orë në e kush, më stanin, hajtë se, une Fiona këtu jena. Shumë mundohemi me i qëndru qësoj që shku me hecë, marum, smet asë shqiptarë. Sa tjena na këtu, jo atje rrinerat. Po me grimi nuk ndolë, shqyqoj, une pak në kur flasë me këta Norvegjes të, kishë qeni ku që masovikisht për dhe me zri so ka shkuen në Amerikë. Jënë konë ashtë kushtë të këqia këtu që thuja kanë hjek për boka, një kanë dollë kanë shku në Norvegji. Edhe ta është në që dikurja ka njës me punu edhe e kanë pru ku e kanë pru Norvegjin sot. Po. Qashtë edhe najnë atyja po, më stanin. Fati ty ne kanë gjithë napë. Jo, rreni atje punoni, knaqeni, na punojna këto e qojna shteti për fara. Hesh më stanin. Jo veç vini votoni. Hej, falimderit. Falimderit për ju e shumë i përshëndes, të natë mirë. Hajde të. Tong, për ndryshe më sarën e mi shfrytzu. Ja, tani vahit së më pëlqej. Jo, që dani me abo vetës një dhurat shumë mirë me mobilet ma cilësore, ma të bukura, se jo vetë cilësore, po super design i gjenit të Kenza Home dhe ato për Bajram, ka ofert 20 deri në 20% zbritje. Enza Home Çaklavic kilometrin e 6, mos harronin, kilometrin e 6. Çe telefonata? Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Hajde, kush na telefonon? Gazi. Hajde Gaz. Jepi Gaz. Çka i kishte thonë Gazit të vogël? Gazi të vogëla, valloj. Prendi kom pas shumë për kushtu ndaj neve për mësime, për kështu për më duke që s'kena mësu vëllë. S'keni mësu vëllë, a në shtasi një las drum jaftu shumë, ato që më ka mungu i munu mja u përfil, të në mja u thonë fëmijëve të mi për shama se në kanë mungu atër të gjona elementare për shama në të tatë një ble, s'kena vlujt, atë kohë në falë një të që ka tonë kështu, në ka mungu gjona elementare. Po, dashnia për kushtimi që ka mungu, se dikush asë ato se ka pas. Edhe prendi këna pas shumë për kushtu ndaj mësimit, kjo
jam po krenar sot. Shumë mirë. Shumë jetoj në asnjëri, po kur i kujtoj me krenarit madhe, për kushtet të kohën që i kemi jetuar, kam po të pamundur me na shkollu. A më gazit vogël i kishte thonë veç edhe pak më shumë për kushtumësimit, a? Edhe pse i kom përfundu studimet jashtë, po shkollimi është gjithmonë të zoniri maksimumin. Gjithmonë. Me vetë një mundu me o për cilë, tash e kam të vajzën e djallin, ata dhe mirë i kanë krysh, studimet e mirë, jam i klaqëm në ato që kemi arrit. Mirë, ko ka situata gaz, nuk pas ke që kam i thonë shumë gazit vogël. Balli pas ka dhon gaz. Të faleminderit shumë. Sot ku morën për shem një 3 ditë. Ku e? Kosova? Kosova të dashur. Ka se një që po folë të kesh, vesh shumë vesh do me thonë. Mirë shumë ja pas ke bom. Ai sohër frymojmë në Kosovë, pas zotë tjeta ka 10 vjetë. Neve për na shkurtohet që ashtu pëthojnë. Jo, valaj, s'ka vend më i bukur pasha zotin. Gazë kurit zotit jem. Unë mendoj që s'ka vend më të mirë, kështu që për shkak ku zgjedh me jetu këtu, jo dikun tjetër se ndoshta ka vende më të mira, po është vani jot bre? Çfarë më bëu tash? Që nuk ka hiç vend më i bukur, njerëz më të mirë, më dashur. S'ka bre gaz. Vallë lojsko. Valli kritikojnë ka njerëz shqiptar për do sjellje, për do fenomene, po kes Amerikë, kes e po shumë verët botës, po kulturën që kemë trashëguar me na, pavarësisht i natëve që mundëm i pas, kemë tradit kulturën është shumë përpara vendeve të tjera evropiane. U bofsh Kosova që shfolti për Kosovën gaz. Valloj me shpirtë duhet. Faleminderit se po përgatitemi me shku deri në Albi, faleminderit shumë gaz. Përshëndesim me pushime të këndshme në Kosovë ty. Na nuk pelojna me pritë dhe telefonatën tjetër, mos e veç e kom pranu, shpejt me pranojna dhe telefonatën tjetër, po mos harroni mi kapë dhe ofertat e Ventoro Motor Soj Fion, 125 kubik e blenë motorin, 1 vjet e ki, do më thonë, benzinën pa pare. Veç kanë e mush, tak, me sugrit japin e kartela, diçka aty. Po, ta bojnë ata një farë mundësi aty, edhe ti për 1 vjet si Zoj i gra motorit, do më thonë, nuk i nevoj me menu ish, edhe po flasim për Super Vespën. Alo, përshëndetje, telefonata e radhës. Përshëndetje edhe për juve. Jo, si e? E di bërsenit mirë së bleni me prit. Faleminderit Jos që po menon që ashtu, se pas në dytë që e ti se kësha thonë Jos, prit veç pak. A pet edhe ma të mirë. Qysh ke kalu? Po mirë, jo, kesh mirë për marak. A ke punosat? Pa që s'kam punua, na përshkajnë orë të uarëse. Punoj se edhe na jena këtu punojna, se edhe na këtu që jena duhet me punua, po kuptën, se përshkajnë orë. Edhe na përshkajnë orë në Kosovë. Veç për shef, po da. Hajde kalzëm cëllën këshili a kësheja vetës, do më thonë si fmi. Qëfar i këshe thonë vetës tonë si fmi? Edhe njëherë pa këshilë, njëherë kësha kom veshën, kësha grej koqakë. Bravo. Qëre, merë dhe shërë. Bono djali mirë? Je i vogël, po, maje me një talent. Pa, jo djali mirë, po, si po. Se ku t'ja ka për shkëtë, s'ka ka me lëvejt maje. Po? Edhe, maje me një talent se ta dërë shpirti. Shkollën, po si po, po talentin maje që gjithmonë për para. Qëfar talenti ke pas? Ka me drejtu dikon. E kom pas qef, me të kesë vlashë me lujtë hembëll. Me lujtë hembëll? Po, si kish mi kushtet, nare. Okej. Si kish mi kushtet. Ata kish marrë menja që kishe me qenë një bëllës shumë i mirë? Ata 1000%. Okej, se e ke do shumë? E kom do shumë, edhe kisha talent, edhe isha shumë i shpejt. Okej, shumë këshillë e mirë për fëmi, do më thonë që në të në ndjek në këto momente, fëmijët e adoleshente që në të në ndjek këto momente, edhe që definitivisht kanë talentet ndryshme, që shkollën me lanë, jo, po dhe nëse kanë aj talent, edhe shumë që pjo jetë, si me ndjek andrën dhe i më fonda, dhe me disiplinën matë madhe, si do më sport jetë në disiplinën, kur gjatë tjetër përveç disiplinës. O, arsim sot, iPhone-i o shkollë është ka dush. Besëm, një tru i rrjedhshëm, një mujdit, a di shka mundet me mbrëjaj. Po, nëse e përdorë për të mirë, që shpëdhute. Është kjo, po, ka dhe shumë prind që po i orientojnë fëmijë drejt sportit sot. Nuk bën me udh poshtë edhe këta. Po a do të orientua? Po i detyrojnë një farë mënyrë thojza me u marr me një sport saktum. Merë se ke mu botë tenisere që i ka e babës a dhe gripdora, jo, nëse e shesh ka talent. Jo veç për ato, po dhe thjesht për disiplinë, për kulturë të sportit, për benefitet që ka sporti, për gjitha ato. Kështu që o jo,
Aja ne ka veshin jo, taman me dita përësh, taman mi shku nga thyre edhe me djoft, seriozisht. Faleminderit që na ke thirrur Jos, po të përshëndesim shumë. Hajde, ju përshëndes edhe ju e po shtefin. Faleminderit. Shkojmë te Nolbi, po shkojna shpejt për Bajram diçka. Ju rikujtojmë edhe njerë që jemi drejt për drejt në Glam Radio.fm, Glam Radio, Koha.net, Koha TV, po Koha Vision, YouTube, Koha.net, aplikacion, po plus ka plot kësi që i marrin edhe linç që i bojnë share. Kështu që mundeni me na pa nëse vazhdoni për me na përcjell. Ka me pa? A diçka çfarë lajmi më dha ky kolegu jam? Një studim që ka publikuar, kom pa edhe ore, po s'kam dashur me pa. Edhe ke shkruaj që njeriu plaket në 3 etapa, në moshën 34 vjeçare, tjetra sa ke 60? Ç'a se pe lypi. Hajde lexojmë. Se pe lypi. E para, veç që para më interesoi sem, ti halaki ko, plakja ndodh në 3 etapa. Në moshën 34 vjeçare është etapa e parë që plakët fjona, 60 vjeçare, do të thonë gati. Edhe pak e ki. Po, edhe 78 vjeçare. Shtojmë 3 etapat, po matutjes kish vazhduar që më la shumë përshtypje se ka shumë njerëz në për shumë vende të botës që ta kalojnë 20 sikur gjojsh. Po nuk do të thonë që plakësh. Ja nis tani, do të thonë kthehesh pi fillimit edhe një herë, po që plakësh po. Talshon kreti. Po mi thon Oti, ku e ke marrë këto? Kolon ka nga zona industriale Fush Kosovë deri te rrethi i Fush Kosovës. Kolon ka dhe pjesa poshtë Vetrniku deri te rrethi Duplex. Rruga Gim Ramadani është e ngarkuar për tek udhkryqi i Menzës dhe Ana Sjelltas. Këto janë informatat që kanë arritur në 049978978. Petrol Company po na tregon se në Çaklavis në të dy anët e rrugës, eurodizeli dhe benzina është për vetëm 1.12 për litër, ndërsa në Hajvali e keni benzinë 1.13, dizelin 1.12 për litër. Është loja shpërblyese e Petrol Kompanisë që po vazhdon për me u bë pjesë në Facebook i merrni krejt informatat. Që fion ku e ke të prit, domethënë telefonata rak tak tak. Alo. Kush telefonon? Gjyshe, përshëndetje. Hajde Gjyshe, përshëndetje edhe për ty. Tregom Gjyshe. Nëse e kështë pa vetën sot si fmi, a i kështë thonë diqka? Po, i kështë thonë, po edhe si kështë thonë, se jeta fëmirijis është gjithmonë e mire e këndshme. Edhe pëse s'këni po, sepse shimi rrita një në këtë epidim krejt, normal që tash është jeta pak me atë kohë keni shijut pak të në fëmirin, që ashtu që shka qenë, keni gjetë diçka për me shiju. Maksimum. Ka e kësha këshilu, kësha shku vazhdu shkollën, si ka thënë vlau jemë të që shkollë, normal, është atë kona të herë ose gjimnazi, edhe se to e kësha këshilu. E kësha këshilu. E kësha shty vetën me shku, me vazhdu shkollimin. Pse se më shkuet. Pse si ke të gju vlaun? Se ka shumë histori që vëllezërit, familja kanë qenë kundër shkollimit të vajzave atë kohë. Ja, vëllaun e ka pas. Ti pas ka qenë kundër ta? E kom pas shumë demokrat, po ishte atëherë para 60 vjeta sa kona e punë. Okej, ka qenë situata, mos tim detaje. Okej. Edhe çashtu pak, po mdo këtë edhe si ashtu e tim, po e përdoni qëto, o kon situata, njeri tu e lutë me shku shkollë. Edhe na po thojna qështu, Gjyshe, po thojna, u kon situata se ti shkon ndryshe, ku me di që kështu mbollë dhe na. Nashta dhe na thojmë që shtu mas 60 vjetë për sot. Që tash më po thojna. Se keni lon flit telefona, pse kështu pse ashtu, po që ashtu o kon situata. Situata o kon. Një tregunit vërtet, jem kon atëherë shumë e marshme, jem kon ka orë morre. Ka orë morre në shumë shkollë. Edhe më ka orë morre, e tash tani ik treni, edhe deshta më ju tregu që sot e kam ditëlindjen e 71. Hajde Gjyshe. Sa Gjyshe, a tha Fiona dhe po shumë Gjyshe. Hajde urime. Theti po, thash, tash unë ditëlindjen. Ta kena urua peshe pa i ditë. Ka orë na i dhurata, jo i Gjyshe. Ja, nuk i duhen e ditëlindjen hes. Mor se don që ai të thon? Po s'ka fajë. Ja, nuk kam festu kur ditëlindje. Po do të me ta festu, kush po na nina tha? 71 tha. Te kisha festu vjet ish ko dosh me festu 70. Tuaj në çose shkoj te 80-shi. Ai nat atje. Që shkon te 80-shi, po çojnë atë Adam Porti.
Shamien edhe. Kind of music. Po knashëm. Me pricën e vata. Shaba dhe mundi muzikë Qeç tash dal shëndësimin I këngë. U kry, çfarë vetën? Çfarë doni ju? A dan portin dhe? A talçajni jo domethën me çfarë ta kisha urune. Hajde. Gjyshet përshëndesim për ndryshe. Faleminderit shumë. Hajde, është rriti zonën televizorit se më. Hajde. Familjar, qoftë për biznesor, e keni Swiss Diamond në qendër të Prishtinës. Përveç kësaj, ka pishinën e mrekullueshme, ka spanë e mrekullueshme, e gjithashtu keni dhe tretmane të shumta me produktet më kualitative që ekzistojnë në botë. Kështu që 038-220-000 numri I Swiss Diamond. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. A e ki ditëlindjen? Jo. Ja, sot vish për ditë me ditëlindje po presëm. Apo? Jo, hajtë se s'ka ditje. Kur e ki ditëlindjen? S'kam ditëlindje heq. Çka jetë të thane, qysh erdhe te? Qysh erdhe te? E festojna nesër në ditë Bajramit. Çka jetë të thane, ani? Hajtë tregom, t'lutna, çka kishe mi thonë vetës tane si fmi? Çfarë këshille ja këshe? Vetës teme me pas kushtet si fmi në atë ku. Po, s'morët kushtet pite, po çfarë këshille ja këshe? Çfarë këshille ja këshe? Këshille na kësha dhënë me vazhdu shkollën edhe me mësu. Okej. Do më thonë me vazhdu mos mi u do shkollës. Që kjo kish me qenë. Po më pëlqen këshilla shumë. Faleminderit që na ke thirr. Faleminderit. Naj bakllavë, naj tortë, naj. Si pëlqeve se ja prishe disponimin. Po I vetë amar për ditëlindje kur gjo kes thash. Po ti thash se pranoj nakre janë. Tash kishe po thotë ka me 16-ina, 17-ina. Mi thonë okej, dikuj na shko aty te Rubini bleja një nost mirë me gurë shmuar diamantet, mi ja bo dhurat. Çashtu e pa ta planin unë. Po e zoshti s'kam çka me boj fion. Je ke shkuptu. Por juve që doni me bo dhuratat mira te Rubinin, qendër Prishtinës në Albi Madh ose në Ferizaj, keni aksesor të mrekullueshëm. Alo, telefonata. Që bo njerës të kalëzën. Përshëndetje. Mishë të këshyma aponin. Hajde po presim. Alo. Nuk e ka telefonin të veshi, ma ka këthy më rapsh po mdo këtë sot batiri telefonin. O bater, këthe telefonin marë. Ju ka prish telefoni për batiri. Ka hi uja. Ka hi uja zalle, krypa atanat. Po mdo këtë ishi aty të grovë, mboj aty po. Mboj aty edhe ma ka hup telefoni. Që telefonat? Verëndësi u knash njeri. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, vjen. Telefoni bot. Kushta përshëndet? Dhe kam borë. Ilmi Mendjiqi. Hajde Ilmi të regom ti nëse e kështë pa vetën sot të vogël, fëmi, qka I kishe thonë? Ta hoa të zemë. Vesh me mësu mësë mi do kër libjet, me mësu kër. Po mirë dhe me mësu, po dhe pak qef është dosh me bo si fëmi. Po që ta që këna bo qef, dhe ta ne jena me qështë pa mësu. As kreja sa ne. Këna bo lu shumë, kishëm mak me lu, konë bëllë mirë kështë. Po libra të I heq. Sko të ashtë e luja e libra fjon. E ta është dyja, s'ko problem, shumë problem. Ilmi, faleminderit për shëndesim. Hajde gjithat mira të shihemi nesër. Mos harroni ujë rrugove me konsumu njerëz se shumë nxehtë. Edhe trupi ka nevojë me pas ujë seriozisht e kam se mandi organet po plakën para kohe. Kështu që konsumoni ujë, na kemi zgjedhur më të mirën që e kena gjithë në studio edhe në radio, është ujë rrugove. Për ndryshe mos harroni me marrë edhe proteina, po se na duhen proteinat, edhe ato me atë farë protein lajnin e Zotit, I keni proteinat pa sheqer, pak gluten, pa laktozë, pak sisene artificiale, ku shkoni te protein lajni, ku është aty, e merrni Zotit. Alo, përshëndetje, telefonata e fundit për ditën e sotme. Përshëndetje, e por e kisha thonë se e kisha thonë shlyes ato që ta kom shkruar më herët si mos thirr me 5-6 2025 Glam Radio. Se lodha shkoat së me lidhen, kisha thonë shlyes se po merrke. Po ja, nuk u dorzove. Po këshillën e parë që pas ke pas më dhon vetës te është mos u dorzo. Po ja, unë e kam listën, që unë me një listë. Po mos pori merrni një kimik dhe një minutë e kena kohë. Një minutë. Hajde, ma listën shpejt.
Po unë s'kisha si ju kallzoj juve krejt, çai kisha thon, po 2 do më veçu, 2 centi. Çka jeti? Po hajde të 1900 në fund 1999 s'kisha thon ble një makinë që prodhon qese. Qese, biznes maketa. Biznes i mirë konatë. Me të boni var mini milioneri unë, pas lufte, edhe kisha thon ble toka shkëlzen kudo që ka në tranzit, kisha kallzuar të vende të tranzitave, autostradës, çfarë bëjë ne? Ble toka sa më shumë që të mund. Mos ma harro pandeminë me Moska, Lej Moska aty, le të qilloj. Edhe në fabrikë për Moska. Alkool. Një dreshilla kemi qenë për Moska, po aja më vën, apo po këto dyja tash më çto kanë interesant. Edhe si fëmijë kisha dhënë vetes shtin e babën me marrat tokën që ja kanë bëu në këmbim me shpinë, apo se sot e kishe pas gjysën e Bregodiellit, po nejse. Maleshev, Maleshev është shu i kishim ble. Jo Maleshev po qendër të Prishtinës. Jo më çdo s'ki nevojë, ka pas toka që të lira sa dush po si bleshum larg. Do bani sa do më thoni ishin konkret mia sot. Pas kishim ditë, për shta Kështë po lozën Fiona, po, banori Arsimi. Penthouse. Po, ta një fshatë. Tom jashtë këso, hajtë në ashtë një se gjithë lugave në ashtet. Vishna për nervoz Po, nesër jena apet, po kena me fol nesër për tatlia për kësi sene. Jo më rëtë folim, në esen tjetër së është problema, unë na keni live na keni. Të ndresht, të kret, të grimum, të jeta e kom plan me shku nesër. Sa s'po jena na? Jo, jena, vish nesër pak ma speciale, së është Bajrami. Kështu që nesër të jeta baholli hair and make-up, unë edhe cimi, kena mu fenirat, kena mu ndreq, edhe ju nëse doni me shku, e keni numrin telefonin në rrjete sociale, edhe ti bashkë me mu, pse jo, e meriton një tretman special. Pe lutëm jeta. Shihemi nesër. Po s'ka shka ndreq. Dere nesër, mos harroni me bo ato që duni me bo gjithmonë, me epë shumë dash një pashtit për të shëndet.